Blero si rrallë herë, shfaq të nënën dhe I bënë dedikim. Blero muharrimi për publiku në gjeri një urë si Blero sot ka lëshuar një postim të ri në rrjetet sociale. Këngëtore ka uruar të ëmën me rastin e ditë lindjes, një urimi për zemërt, I shoqëruar me foton e personit më të shtrenjtë për të, ka marrë vëmendjen e ndjekësve. Blero disa herë ka theksuar lidhjen e fuqishme që ka me të ëmën. Shumërime, ditë lindja mami. Për të informuar për lajmet më të reja, klikoni butonin subscribe.